Aluiz Nifir ka nisur ajurnimin e zonave ku ka pasur probleme me hartën e hipotekës. Janë disa anjësi administrative ku problemi mbi vendosjes së pronave ka qenë më ndeshur, kryesisht zonat bregdetare. Jemi duke bërë ajurnime në shumë njësi vendore ku hartat kanë pasur shumë problematika. Kemi përmbyllur Radostinën, kemi përmbyllur Velmishin në bashkinë Roskovec, kemi filluar Velishtin si fshat. Do të fillojmë domethënë gjithë Kumanin dhe Frakun që përbën pjesën më të madhe ku hartat e hipotekës kanë shumë probleme. Aluizni po përballet me punë voluminoze ku në një muaj kualifikohen mbi 1000 dosje që përcillen më pas hipotekës. Të gjitha ish komunat dhe bashkitë rajone janë matur, është mbyllur procesi në këto përveç atyre qytetarëve që nuk kanë emigrantë ose nuk kanë qenë banesat e tyre, janë printuar rreth 60-70% e leve, kualifikohen mbi 1000 dosje në muaj. Dhe printohen, sepse një pjesë janë ato shtetë që shkojnë lart dhe printohen dhe nisen në hipotekë. Në total, në qarkun e Fierit janë rreth 32.000 objekte dhe shtesa të vetë deklaruara, ku 5.500 ndodhen në qytetin e Fierit.